Të dashur miq, selam aleikum. Takohemi sot në datën 17 dhjetor I vitit 2020. Sot janë bërë pothuajse, nëse s'jam gabim, rreth 10 ditë që kur policia e regjimit të Rilindjes vrau Klodian Rashën. Në ditët e kaluara me mikun tim Gjergj Thanasin kemi debatuar mbi krizën e regjimit të Rilindjes, mbi frikën e Edi Rames nga një revolucion që mund të ndodhte, dhe më pas kemi folur dia par dia kur isha me Gjergjin mbi fitoren e Rames për të shtypur revoltën popullore të shqiptarëve dhe mbi kthimin e generalit Sander Lleshit në një kokë turku I cili u sakrifikua për t'i shpëtuar pushtetin Rames. Sot që ne flasim, fakt që dje Rama ka vendosur burrin e ish-gruas së tij, Blendi Cucit, si ministër të brendshëm. Lajm I cili është sa tregon edhe krizën e regjimit, po për mua nuk është edhe lajm aq I keq, pasi në fund fundit ky Blendi Cucit, duke mos ardhur nga një background I egër, sikur është Sander Lleshi, shpresoj që cilët më butë me shqiptarët. Kemi Milva Ekonomin që është vendosur ministre e bujqësisë, pra kemi atë barkun, atë rrjetin e mafjes së fondacionit Soros që po manaxhon qeverinë e Rilindjes. Njeriu I përzjedhur I Kishës Katolike dhe I Vatikanit u hoq nga detyra dhe kemi pothuajse të gjithë bordin e Sorosit që manaxhon shtetin shqiptar. Sot jam me mikun tim të vjetër, historian, avokat përmbarues, zotin Xhafer Sadiku, për të cilin do flasim pak për librin e tij që ka botuar përpara disa muajsh midis perandorive dhe religjioneve dhe do tregoj pak a shumë se, domethënë me Xhaferin do flasim pak a shumë se çfarë është ky libër edhe për çfarë flitet në atë dhe se si ju mund të na ndihmoni. Por përpara kësaj do flas me Xhaferin për shtypjen e revoltës qytetare të shqiptarëve me dhunë nga regjimi I Rilindjes me mbështetjen e ambasadës amerikane në veçanti. Do flasim për faktin që në Shqipëri, edhe pse kemi gjithë ato universitete, katedra gjasme, në shumicën e rasteve shumë ata që punojnë për universitete janë me diploma falso, por do flasim për mungesën e zërit të intelektualve që të çohen dhe të protestojnë kundër shtetit policor që regjimi I Rames ka ndërtuar. Këtë video po e bëjmë në katundin e Sharres. Mbrapa meje janë kodrat e Sharres, mbrapa tyre kodrave janë varrezat e Valqarit, ku ekziston edhe ai landfilli I famshëm I korrupsionit të bashkisë së Tiranës. Në këto toka, si bie 108 vite më herën, 110 vite, ishin tokat e myslimanve otomanist të Haxhi Qamilit, ku ndodhi edhe ai revolucioni islamik I shqiptarëve, I cili dëboi shtetin e imponuar nga Evropa të vidit, dhe shqiptarët e asaj kohe donin që të rilidheshin me perandorinë osmane, pasi e dinin që kështu do të ishin më të sigurt se sa me fatkeqësit që I zaptuan ata pas krimit të një shteti kukull nga Evropa. Megjithatë, përpara se të dalim në histori, do të flas me Xhaferin për opinionin e tij pse u shtypën protestat. Xhafer, çfarë mendon? Protestat në fakt nuk ndodhen rastësisht. Ka vite e vite tëra që ose po më mirë të themi që nga vitet 90 që demokracia u projektua, nuk se erdhi në mënyrë spontane nga njerëzit e thjeshtë. Madje po të kthehemi te vitet 90-tor, vitet 90, ata që menaxhuan lëvizjen studentore, në fillim nuk kishin fare parulla politike, po themi, ose kërkesa politike, ata duonin vetëm kërkesa ekonomike, studentë po flasim, ndërsa masa e gjerë popullit që bashkan gjithë lëvizjen studentore ishte për lëvizjen antikomuniste, për lëvizjen e regjimit komunist të Shqipërisë. Me George Sorosin, Partia e punës së Shqipërisë u kthye në
në Partisë Socialiste. Do ishte, pavarësisht se nuk jepet në mënyrë publike, është Sorosi ai autori që ka Partinë e Punës së Shqipërisë konvertojnë në Partisë Socialiste. Zoti Rama, më fal, Zoti Nano, u Burgos, me urdhën e Sorosi dhe me urdhën e Amerikanës, çfarë nuk kanë si, dhe periudha kalimtare nga Partia Socialiste te Rilindja është me Edi Ramën është një nuk e solli Fatos Nano, Edi Ramën nga Parisi. Nga Parisi, por e sollën, ja imponuan George Soros me shok, me dhe gjë që Nano e ka thënë edhe publikisht. E ka thënë edhe publikisht, por edhe sikur të mos ta thoj publikisht, Zoti Nano, ajo është qartësisht sepse ka pranuar vetë Zoti Rama dhe Zoti Veliaj. E ka pranuar që ata janë nën produkti i Sorosit. I bankierëve. Vinë të kërëngitë kjo protesta. Protesta nuk është e para. Por ishte protesta vjetë e studentëve, ishin në protestat e Partisë Demokratike të opozitës vetë gjatë vitit 2019, gjatë vitit të shkurtit, para më shumë se i vitit, rëth një vitin parë. Dhe kjo revolt është rezultat i një ndarje që është në shoqinë shqiptare që i ka bërë Zoti Nano, Zoti Rama, ndarjes në ne dhe ata. Ne, nuk është lufta e klasave, lufta e ndarje klasike, sepse ajo dështoj në 30 qeshorë të vitit 2019, me zgjedhjet e qeshorit, shqiptarët i dhanë vetëm diku të 15% partisë Rilindjes, dhe vetë socialistët e bojkotuan votimin me 1% kaq të vogël. Amerikani Palmer i imponoi shqiptarëve një qeveri që u kthye dora dorës, ishte edhe më herët, por me mbështetjen e Palmerit dhe të ambasadës amerikane e shkruan një qeveri terroriste. Kundër 85% të shqiptarëve të tjerë. Këtë psoj më shumë ti mjes të popullit, vëzhgjet e varfa të Tiranës dhe të Shqipërisë, administrata shtetërore që po ushtron presion të fortë mbi dhe ata që kërkojnë shërbimet administratës, dhe ndarja e tillë është kudo në gjithë sektorët e administratës dhe aty ku kërkojnë shërbime, siç është për shembull është kadastra, agjësia kombëtare e kadastrës, agjësia shtetërore e kadastrës, siç janë universitetet, siç janë sektorët e tjerë të administratës aty ku kërkojnë shërbime. Si rezultat i kësaj ishte dhe protesta. Vrasja e Klodian Rashes nuk ishte thjesht një rastësi, është produkt i një policie politike. Këto dy vjet më parë, unë kam thënë në faqen time të Facebook-ut që në kohën e Sajmir Tahirit, policia shqiptare, sidomos e parti Shqiponja dhe të tjerë, është mbushur me përdorues droge, është me bite kriminalëve të sigurimit të shtetit dhe ata ushtrojnë presion dhe terror sa herë që ka protesta opozita ose cilido grup shoqëror që ushtron të drejtë në ditë të protestës. Kjo është arsyeja që ata nuk e kanë problem që edhe të vrasin njësi Vran Klodiani, nëse do vrasin një tjetër dhe derisa të vazhdojë. I kanë mbushur burgjet me kalamoj. Burgjet janë mbushur sepse ata nuk njohin të drejtën. Dhe këta që janë nëpër burgje janë të dënuar politik. Po sigurisht që për turpin e ambasadës amerikane, e Këshillit të Evropës, e OSBE-s, që qurraviten për Lukashenkon, për Bielorusin, për Rusin, thonë pse persekutohen, pse ka të burgosur politik në vendet e lindjes, nuk thonë asë një farë gjëje për të që pëndodhë Shqipërinë. Po nuk thonë asë një gjëja ta për Shqipërinë, sepse Shqiptarët, ata nuk janë, ata janë regullë. Ne, Shqiptarët, nuk dim historinë tonë vërtet. Duke qënë se nga ka gënjër historiografia komuniste, dhe se omos post-komuniste, mendojmë se në marrëdhënie shtetërore, se omos me superfuqit ka mik. Në marrëdhënie dhjetësore nuk ka miq, por ka vetëm interesa. Aq më tepër me shtetet e mëdha që nuk mund të ketë partneritet, një shtet i vogël, një mikroshtet siç është Shqipëria, me një superfuqi të madhe siç janë, po themi Shtetet Bashkuara të Amerikës, Kina apo Rusia, apo pesë fuqi të mëdha. Në të tilla kushte, do e mos ata mbështesin më të fortin dhe atë që është më i korruptuar. Më shërbëtori, sa më të korruptuar, sa më korruptuar të jenë politikanët e një shteti të vogël, aq më shërbëtor të zëdhshëm bën të shtetëve të mëdha. Dhe kështu ka ndodhur që në vitet e para të shtetit shqiptar, kështu ndodhur në vitet 20, kështu ndodhur sidomos me Enverogjen dhe mbas vitet 90.
Sa shqiptar janë vrarë shumë shqiptar në lëvizjet që kanë bërë për lirin. Dhe kjo lëvizje e fundit është një lëvizje e gavroshëve të rrugicave, të lagjeve të varfra të Shqipërisë, të sidomos të Tiranës, kundër oligarkisë financiare. Është një nga oligarkitë më kriminale në botë. Dhe shtetit policor. Dhe shtetit terrorist policor që ka që e prodhon kë oligarki dhe që e mban kë oligarki. Oligarkia financiare botërore është imperializmi më i rryer që ka njohur bota, sepse kjo oligarki prodhon pastaj luftat i bëjnë paratë. Oligarkia financiare, dhe ne duke qenë shtet i vogël kemi dhe fatin e keq dhe për shkak të pozicionit gjeografik, që është pozicion shumë i lakmuar nga shtetet tjera, që rivalizojnë midis tyre. Ky është produkti i kësaj klase politike dhe i policisë politike shqiptare. Sigurisht që polici politike do të kishte edhe kosën e saj, siç e pagoi Sander Lleshi, edhe sikur të mos ta hiqin, ai u kthye në një ministër të urryer, sepse përdori gazin lënd kimike kundër opozitës e para. Në momentin që përdor armë luftarake, gazin lëndësiel, ose gazin lëndë kimike, kundër opozitës, atëri ke legitimuar opozitën të marrë të gjitha mjetë, të përdor gjitha mjetët për të përmisu qeverin. Sander Lleshi është personi që nëzori mitralozët në marrë kundër popullit. Këtë nuk e bëri Partia Demokratike dhe opozita Shqipërisë dhe RSI-ja, ose e filluan të bënin protestat, dhe i trëmbën. Çuditërisht, kur pushteti shtyp për popullin, opozita nuk duhet tjetë në zjafikës, për do tjetë në popullit. Nuk ka pse, qëfar s'ju do kishte që të terrorizohet nga ambasadat e huaja? Absolutisht duhet në prejër. Në qovë se ambasadat Amerikanë dhe ambasadat e përndimit janë mbështetit qeverisë, dhe kjo dhjetë qartësisht për 30 vjetë, nuk mund të jetë opozita në një teror. Opozita s'ka se pse... Opozita duhet të prij masat. Duhet të prij masat, duhet të mbroj popullin. Duhet të prij popullin, duhet të mbroj interesat e popullit. Kush do t'i mbroj, kush i mbron ata protestusit? Pra nuk i mbroj t'i askush, derisa u shtypën me grusht e hekur nga... Nga regjimi. Nga regjimi, derisa u hoqën zvarë në për rrugicat e Tiranës. Po t'i shikoni dhe ata që... Jo, të hoqën zvarë në rrugica, ata ishin... Disa nga ata ishin kriminelë sigurimi shtetit. Të identifikuar, janë identifikuar këtu e 2-3 vjetë më parë, dhe opozita nuk e ka ngritur zërin. Çfarë mendon zoti Xhafer? A do të ketë një revoltë të dytë më të madhe? Po, revoltën mund ta shtypësh, revoltën e njerëzve, por mund të vëzhgjë çizmen në çdo metër të Shqipërisë, por nuk mund të vësh flamurin tënd në çdo zëmër të njerëzve. Përkundrazi, autorët e shtypjes së revoltës kanë legitimuar don njerëzit shqiptarët e varfër të hetur për iri, që të ngrenë krye, nëse nuk ngrenë krye në protesta në rrugë, atëherë ka forma të vjera që do ngrenë krye me përbuzin dhe me neverin që ata kanë për pushtuesit e këtij vendi. Në shekullin 21 shteti shqiptar nuk ka më suverenitet. Duke mos pasur suverenitet, është thjesht një koloni, madje është me statusin më të ulët se sa një koloni. Ne në kohën e pushtimit të Italisë fashiste, me Kontin Çano e tjerë, me të vërtet kishim atë fashistët mbi ne, italianët, po të paktën ata investuan në Shqipëri, ata ndërtuan në rrugë, e ushqyen popullin, këto ministri që kemi, universitetin, korpusin, në ndërtoj Italia fashqiste. Kurse sot, këta Amerikanë, që unë i quaj me ambasadorët Amerikanë, i quaj guvernator general, apo udhëheqës suprem të vëndit tonë, këta të pak të nuk në hapë në zbukna, se të në ndërtoni në rrugë, edhe ministrira, edhe sikur investoj Italia fashqiste me projektit e saj, në është i gjusë më të keqës. Po këta po i vjedhin edhe legët shqiptarën në përgjepa. Me këto ligjet kunder pastrimit të pararëve dhe financimit të terrorizmit, këta po i marrin shqiptarëve legët në përgjepa. Niko që Rama e ka mbushur qeverisjen e ti me hajdut, me oligark, me gangster, që pastrojnë parat, shqiptarët e thjesht, edhe po të shesi lopën e i, duhet që t'ja deklaruj Ramës, se po t'ja kapi Rama që aje shet lopën dhe nuk i paguan taksë, që duhet i shkoj familjes Rothschildve, Rockefellerve, FMN-s,
bankës botërore, ata që vjenin taksën e Shqipërisë, fshatari po nuk I dha taksën e futën burg. Do të thënë është një terrorizëm ekonomik, politik, financiar, social. Dhe sikur përmendë ti, këta militantët kanë kapur hajdutrit, kanë kapur të gjithë administratën e shtetit, që nga universitetet, t'jap shëmbullin tim personal. Unë kam doktorat nga Firenze, kam pas doktorat nga Kanadaja, kam më shumë shkollë se sa rektori I Universitetit të Tiranës apo Durrësit, unë si vjetë nuk jap mësim, se nuk më pranojnë futëm në universitet. Kur në Universitetin e Durrësit, unë e di që ka njerëz që kanë mbaru shkollat te Kristali, edhe janë profesor full time. Njerëz ignorant që nuk dinë asnjë gjuhë tuaj, nuk kanë asnjë publikim tuaj. Domethënë, kjo është bërë një lukuni, një band shtet, I cili është në shërbim të kësaj oligarkie ndërkombëtare, ku Edi Rama, përveç se është një hajdut dhe ordiner, tek e fundit fare, është thjesht një sejmen, një administrator I tyre. Apo jo? Po. Po, një pedagog në universitet para disa ditësh, para dy ditë, bëri i quajti protestuesit e Tiranës, të rinjtë të reja të Tiranës I protestonin, I quajti lumi I astirit, dhe këtyre lagjeve të varfra të Tiranës, lagjeve e periferisë. Dhe ky ishte pedagog. Dhe midis tjera është ky pedagog thoshte se ka një krizë, thoshte, ka krizë intelektuale, thoshte, dhe ka krizë kulturore në Shqipëri. Është e vërtet që ka krizë intelektuale dhe ka krizë kulturore. Pse është e para? Krizë intelektuale, për arsye se, që në vitin 1966, kur erë kanë shenjë në Shqipëri, në kongresin e 5 të Partisë Punës Shqipërisë, tha ato 8 tezat e ti, midis të cila ishte krimi i inteligjencës nga klasa punëtore, inteligjencës popullore me si mas mësimet revolucionit të madh kulturar proletar. Nga deri në vitin 90, e gjithë inteligjenca shqiptare u krijua në këtë frymë, frymën e luftës dhe së klasave dhe vis masave. Nuk ishe më nga vitin 1966, deri në vitin 1990 nuk ishe me biografi të keqe, ndonjë nuk lejoheshin të shkojnë shkollë lart. Vetëm në fund, kur vdiqen Roxha, pastaj Ramiz Alia futi, u lejoi të futeshin në shkollat e larta, bi nga familje të persekutuara, po të rehabilituara, që do të thotë që kishin bërë kompromis me regjimin. Dhe në vizën studentore të vitit 1990, kemi shumë të persekutuar student nga familje të persekutuara, që morën pjesë në vizën studentore. Dhe po të shikoni, mbas kaq vjetësh, mbas këto vite, vite të fundit, si vjetësh, po të shikoni, ata janë që të gjithë nga anën e Partisë Socialiste. Janë pa të renegatët, e familjet e klasat të përmjësat persekutuara nga komunizmi, që I shërbëjën me zelin e lakeut partisë regjimit dhe sidomos kësaj klike të urryrë që është klika Rama Viliaj. Dy kriminal, më shpesh I quaj kriminal, për arsye të thjeshtë sepse janë 7 miliard dollar të vjedhura, të zhvatura sipas raportit të kontrollit të lartë të shtetit. Janë qindra e qindra familje shtëpi të prishura, të shkatëruara, që kishin më shumë se 20 vjet dhe që nuk janë prishur pa dhe nuk gjykatë. Janë disa gjyqe të mëdha që janë humbur në gjykata ndërkombëtare, që duhet paguar qindra miliona dollar. Askush nuk jep logaritë dhe askush nuk mban përgjegjësi. Tani inteligjenca shqiptare, janë shumë universitete, janë shumë katedra. Por cili është produkti I tyre? Kemi 30 vjet që ata vetëm shesin nota, shumë isha drëmu, se jo të gjithë, por shesin nota dhe blenjë tituj. Mund të blesh tituj dhe plagjatorë. Notat I shesin, se unë jam vetë brënda universiteteve, në shumë universitete që nga Elbasani Durrësi, studentët thonë që profesorët që t'i kalojnë në përprovime, I kalojnë ose me para, ose me favore të tjera. Po, atëre, si shikojni se si sa ndodhë, unë e kam vritë me kujdes. Student që mbarojnë, sa mbarojnë shkollat e larta, kanë neveri për pedagogët e tyre. Unë e kam biseduar me shumë për tyre. A keni parë ndonjë pedagog që mbas studimeve universitare, mbasi studentët diplomohen, të dalin të kenë foto, të kenë respektin e studentëve. Pse nuk e kanë? Nuk e kanë për gjithësisht do thjesht, sepse ata kanë shfrytzuar gjatë viteve të studimeve. U kanë ngelur lekë. Po I kanë ngelur librat e tyre. Libra u shkashin në librat e tyre. Po të vinin në arkivin qendror të shtetit, un kam prej shumë vjet, rreth 15 vjetësh, aty shikon student
student nuk vin për llogaritë të tyre, për studimet të tyre, por vin si grup dhe marrin dokumentacion, gjejnë dokumentacionin që u thot pedagogu. Punoj për llogaritë pedagogut, student pedagog të universiteteve që nuk vin asnjëherë, nuk shkon në arkivin e shtetit, dalin me publikime që vetëm shfrytëzojnë studentët. Nëse ashtu. Po kështu ndodh dhe me kulturën. Ka krizë kulturore. Po si të mos ketë krizë kulturore kur dy banditër godasin dhe shkatrojnë teatrin kombëtar. Teatri kombëtar dhe krijojnë pastaj vërtet ndërtojnë teatrat e tjerë, por teatrat e tjera që janë thjesht teatro eksperimentale për njerëz të tyre, ku emrojnë njerëz të tyre dhe kur opinioni publik për të dhënë rrogë dhe militantëve të vet. E ita që ndodh në sektor të tjerë të shërbimeve, siç do me shikoni lagjet e varfa të Tiranës, për shkak të rrugicave të Tiranës. Rrugicat janë zgjeruar, por janë bërë aty ku janë përkrasit e klikës, ato janë lënë ato, nuk janë prishur, banesa. Ato shtesa. Jo vetëm kjo, po aty ku janë deputetët socialistë dhe unë flasë vetë nga lagja ku jetoj, kanë rrugë të reja, kanë ndryqim, kanë pajisen me të gjitha gjërat. Po dhe këto, pastaj japin efekt tek populli, ashtu si shtot dhe i vetë, kur kryeministri i Shqipërisë, përdor fjalë banale, publikisht, kundër popullit vetë, i quan bi nëna është dhe bi është. Atëre, pse kjo klikë e rryer duhet përgjigjur me të duhet i duhet përgjigjur me të njëjtën monedhë. Me të njëjtën në një luftë me këta bandit duhet përdorur mjetet e tyre. Nuk mund të përdorësh armë të morashme të ndeshme që të rrezosh një klik që mafioze që nuk ka të bëjë fare me as me ligjin, as me moralin, as me shoqërinë, as me afrimin e shoqërisë, grupeve shoqërore që kanë qenë të ndara gjatë periudhës së komunizmit, por ky përkundaz i ka ashpërsuar goditë ndaj njerëzve të persekutuar që nuk i theu dot diktatura dhe ndaj popullit në përgjithësi. Po, për fat mirë, kjo krik është vetë demaskuar sepse nuk është në as e Partisë Socialiste, nuk është në as e masa të gjerat popullit, por është thjesht e një oligarkie financiare. Kam thjesht hajdut. Ja thjesht hajdut që i jep pasurinë e popullit dhe pratë publike, ja i jep disa personave të afërt të klikës vetë. Xhafer, situata në të cilën Shqipëria është sot, për mua është nga situatat më të dëshpëruara si në aspektin ideologjik, si politik, si social, si moral. Se fjala bie edhe në vitet 20 që ti përmendë, apo me pushtimin fashist të Italisë. Në atë kohë kishte një farë morali, ishte nacionalizmi, më pas perandoria italiane e Mussolinit, në kohën e komunizmit, edhe pse këta që erdhën pushtet ishin kriminal, prapë kishte një ideologji, ideologji e komunizmit, që shisnin se do bëjmë socializmi në tokë, do ndërtojmë një botë më të mirë, ku nuk do ketë, do më thënë rallat e regjimin, po kishte një farë ideologji, se ku ka fare. Dhe duhet të flasë për ata shqiptarë që jetojnë akoma në Shqipëri, dhe që nuk e kanë braktisur vendin që të jetojnë diku tjetër. Pse nuk, ato që përmendë edhe ti në fillim, pse nuk ka intelektual që të flasin? Unë që vi nga katedrat universitare, duhet të them që për universitetet tona ka shumë pak intelektual. Shumica janë mosimdhënës, ignorantës. Unë për shembull kam dhënë për vite historinë e perandorisë osmane. Dhe unë i di lektorët që japin perandorinë osmane në për shumë universitete. Ata nuk janë otomanist, nuk din osmanisht, nuk din turqisht, nuk kanë lexuar arkiva, janë thjesht njerëz që kanë marrë idiotësitë e Petrika thënë gjillit, budallëqet e Petrikës i cili për vete ka qenë një mediokër, i kanë riprodhuar, ju ka thënë shoku Petrika kështu, ju ka thënë shoku Petrika ashtu, kanë marrë në një targë, titull master, më mbrapa u bën edhe doktora me nga 50 faqe dizertacion, dhe këta persona japin mësim në për universitete që të marrë një rogë. Në universitetin e Durrësit për shembull, ku unë kam dhënë mësim për shumë vite, shefi i departamentit të shkencave juridike, një farë kume, ai ka kafen për balë kampusit,
Dhe I rri më shumë në kafe, I shet kafe studentëve, sesa se është dekani I departamentit tonë, kupton? Ai më shumë shet kafe sesa merr vesh nga shkenca. Dhe personat që kishim ne në departament ishin ose mbesa, goca, dashnore, militant të Partisë Socialiste. Në ka rënë shumë herë rasti, do më thënë në për drekat që kemi patur, kur ulleshim në dreka, thonin, o sa I mirë është Vangjushi, o sa I mirë është Edi. O Vangjushi me Dakon, do më thënë me Ramon do bëjmë të, do më thënë, këto janë shtabe militantër socialist, që me lek kanë blerë nga një targ, titull, dhe këta njerës e kanë trurin zero. Dhe normalisht me mua kur ulleshim në për biseda, kishin frik të debatonin se nuk din asi gjë, do më thënë, ata nuk din as anglisht asi gjë. Ama duhet them që përveç këtyre militantëve që pushtojnë universitetet dhe që futen me mik, unë kam që në vitin 2003 për shumë, që mundohen të futem të japë mësim në Universitetin e Tiranës, në 2003 që mund sa po isha këthyre nga Malajzia, kisha master, edhe në atë kohë në Tiran, një 4-5 veta kishin master, ishte Ermal Hasimia, Henry Chili që pretendon të se kishte master, Adrin Nurolari dhe unë. Dhe unë që atëre do më thënë, nuk më linin që t'jevi amësim, se mbaj mënd një farë Valentina që ishte këtu të filologjiku, thoshte, thoshte, do marim atë islamiku neve. Ama, kur kam parë, më mbrapa, kam parë që student me mastera, apo në caras edhe me bachelora, jep një mësim. Pra sikur mund t'a kuptosh, ne nuk kemi universitete në Shqipëri akoma, për shumë në Universitetin e Elbasanit dhe Durësit, kur kam shkuar për herë të parë t'ja mësim, jam skandalizuar kur kam parë bibliotekat, se sa të varfra janë, studentët që nuk mësojnë asi gjë, biles kur jepja në Elbasan, mbaj mend I thoja shumë studentëve se unë jepja historinë e perandorisë Osmane, po ata jo që nuk lexojnë libra, se shumë ka që student që edhe nuk din të lexojnë shqip, po I thoja të paktën merrni shënime nga këto që u them unë, sepse I thoja unë di që ju kur ta mbaroni universitetin, po PS-ja apo LSI-ja do t'ju bëj ministra. Po I thoja, ndoshta ju bie rruga, bëni ndaj vizita ndaj nga Stambolli dhe fjala bie kur shkoni në atë sheshin e Gjylhanes, ku shpall Tanzimati, apo kur shkoni në lagjin e Bajram Pashës, apo kur shkoni në sheshin Bajazit, e pazarit Bajazitit, ku mblidheshi njeni qerët, ndoshta të paktën do ju kujtohet një gjë nga këto që u them unë, edhe kur të shkoni andej nuk do jeni drufare, se do thoni që kemi mbaruar shkollën për histori, apo për gjulje tërsi, apo për gjuri dik, dhe kemi patur një lëndë bi historinë Osmane, historinë e Shqipërisë e tjere tjere, dhe kemi patur një profesor që në epte shnime. Shumica e tyre edhe nuk I ledzonin shnime të fare, por kalonin me 5-a e me 6-a, ka të tjere që I shkon të nota edhe 10, po du të them, kjo është realiteti I universiteteve tonë, do më thëmë, ne nuk kemi universitete. Kemi një të ashtu qëjtur akademi shkencash këtu në Tiranë, ku drejtohet nga ky gangsteri Skënder Gjinushi, që një brutal edhe një ignorant, dhe këtu në Tiranë ka disa element që janë shkolluar jashtë, edhe e din, do më thënë, nuk janë ignorant, do më thënë, nuk janë produkti kristalit, apo i këtyre universitetit të ki Henry Chilit, që me shënë se ra fjalla një hoxhe që unë njofë në Tiranë, I cili di vetëm arabisht edhe shqip, I ka ndën një titull doktor me një tezë të ndërtuar në biburime daneze dhe norvegjese, e ka bler me le. Në më thënë, përveç idiotësis masive që egziston në për universitetet, prap, ka disa intelektuar, po nuk flasin. Ku janë ata? Aty pra shpyete, ku janë? Ku janë ta, ne I dhima, për shumë. Produkti tyre mund të këtë, Shqipëria ka shumë intelektual, ka shumë universitetet, ka 10 ose 12 e janë, Po ku janë pedagogët? Unë tashë atë se si skema këtyre. Skema këtyre është kompromentimi I grupeve të ndryshme të shoqërisë. Për shembull, shikoni në për studio televizionit, të emisionit Blendi Cucit.
emisioni aty tjetrit. Çfarë janë ata? Dy vëllezër për shkak. Është turpsh me njëri që dy vëllezër që pretendojnë se kanë qenë persekutuar dhe kanë 25 vjet që mbajnë anën e një gangsteri vetëm të majtë. Ata vetëm të majtë. Tani pse ndodh? Për kë ke fjalën? Po është vëllezërit Nazar. Nazar, dy vëllezër. Kjo është tani ata kanë pozicionet e tyre. Komentori nuk është intelektual, por, jo, edhe ai tjetër, domethënë nuk janë intelektual. Ata janë njerëz të ligj, ata janë njerëz që bëjnë pazarin. Ata janë opinionist, duke qenë se bëjnë opinionist, duke qenë se opinionist, domethënë janë njerëz që bëjnë mbetë në kafe. 20 vuajtë, 20 vuajtë, do të thotë që ai dën kështu, Olsi. 20 vuajtë. Ka shumë njerëz të përsekutuar, të vuajtur ky vend, se është ka 1/3 e popullsisë. Ka qenë është me shifra. Po. Të gjithë këta heshtin për një arsye të thjeshtë. Për kundër tyre, nuk thonë gjë. Sepse janë si ne këta, gjuna, nuk po themi gjene. Tani, nga kjo mundësi, përfitojnë këta dhe mbështesin palën tjetër. Mbështesin, për që nga 90-a e këtej, nuk kanë dalë asë njëherë në opozit me klikën që sundon vëndin, nga e majta. Asë njëherë. E një ta gjithë ndodhë me atë tjetërin. Me bëndi fezim, për shumë. Êshtë e pare që e themë, se së më takon të themë, por nuk duhet tani që të përdhosh opinion, në kundërshtim me opinionin publik. Në kundërshtim me interesat e opinionit publik. Opinioni i duhet të jetë në favor të interesit publik. Jo më të ushtosh terror. Nga studiot të televizionit ushtohet terror për mi popullin. Edhe terrorin për mi popullin e bën kjo inteligjencë që ka Shqipëria. Pala tjetër, në qëse mund të flasim për pala ose intelektualet që vinë nga gjiri popullit, nuk reagojnë. Sepse nuk kanë mundësi se si të reagojnë dhe vetëm mundësi që kanë është protestat. Dhe aty pasaj përballen me dhunën. Përballen me dhunën. Me dhunën e pushtetit. Këto në universitetet shqiptare dhe po të shikoni interesi që ka kjo klasë politike për universitetet, për katedrat, për bibliotekat, për arkivat. Shikoni arkivin. Shikoni bibliotekën kombëtare, biblioteka kombëtare, që ishte pasurie e madhe kombëtare, e kanë bllokuar. Ti nuk mund të një lexues i thjesht nuk mund të ta frekuentoj atë. Edhe tani që ka rënë Romisha. Po tani, ky ka bllokuar dhe fondin e antikuarin më shumë. Qose një studios nuk bën një libër do bëj një studim të thellë. Po çështje të caktuara, ai nuk mund ta shfryzoj dot antikuarin sepse këtë e ka bllokuar Piromisha. Po pse e ka bllokuar? E ka bllokuar ai. Pse? Me çfarë justifikim? Po me justifikim po themi se janë libra të rrallë. Takor që janë libra të rrallë, po ti mund ti skanosh ato. Mund të fotokopiosh. Mund të fotokopiosh dhe mund të vësh në shërbim të interesuarve, studiosëve të interesuar. E njëta gjithë ndodhe me katedrat. Ka një ndarje të madhe midis Tiranës së Blokut, që është njëri rreth, që është kupola, Tiranës së brenda Unazës dhe Tiranës jashtë Unazës. Tiranës periferive, që jeton pjesa më e popullit. Tu ndodhet e tërë diferenca midis pushtetit dhe popullit. Midis regjimit dhe popullit, se kjo nuk është pushtet, kjo është regjim. Kjo është regjim. Kjo është regjim dhe regjim që janë marioneta të huajve, siç e kanë pak më parë. Të bëj një pyetje, Xhafer, se sigur ti e di, unë jam shumë kritik ndaj udhëheqjes së Partisë Demokratike sot. Dhe ti e përmendi edhe në fillim të bisedës, që ata në vend që të udhëheqnin masat, ata shpesh luajnë sabotatorin. Nëse ke parë edhe ndaljen e fundit të Edi Rames, Edi Rama shau Berishën, Ilir Metën, mbrojti Lul Bashën. Se thoshte Luli është i mirë, thoshte nuk është mbrapa protestave. Dhe nga takimet që ndodhin në ambasadën amerikane her pas here, ne shohim këtë ambasadoren e shkurtër aziatike koreane Kimen, që në krah të djathtë mban Ramën, në krah të djathtë mban Bashën. Biles një foto saj e kam postuar edhe në Facebook para ca kohësh. Facebook-un mua më bllokojnë, domethënë e kam bllokuar për miq që më shohin, sepse kritikova general Sander Lleshin si njëri të Vatikanit, të cilin Rama e bëri kok turku pasi policia e tij vrau Klodian Rashën. Po dua të them, dal tek fotoja që postova para ca kohësh, ku thoja amerikanët i thon shqiptarëve kur nxjerr dela jo ambasadore amerikane, ku në i kra ka Ramën, në kraun tjetër ka Lulin, i thot shqiptarëve që doni, Pepsin apo Kolën. Dhe për fatin ton të keq, demokracia shqiptare është shkatruar dhe është amerikanizuar
në vitet e fundit. Sipas shembullit që është në Amerikë demokrat me republikan, me përjashtim të Trumpit, I cili ishte një njeri kokfort, ignorant, arrogant, por ishte koka e vet, që I cili I doli atij establishmentit amerikan nga duart. Zakonisht kur bëhen zgjedhjet në Amerikë, si republikanët, si demokratët thonë pothuajse të njëjtat gjëra. Politikat e Amerikës I ndërton ai që quhet Deep State apo shteti I thellë, ku hyn korporatat, hyn bankierët çifut, hyn lobby izraeliti I pagut dhe në Amerikë nuk ka demokraci. Në Amerikë domethënë ka në Amerikë ka shumë partira, Partisë Socialiste, Komuniste, Parti I Gjelbër, por këto partitë vogla nuk fitojnë asnjëherë, nga që mediat në Amerikë I kanë këto lobet e mëdhaja dhe korporatat dhe ti mund të jesh njeriu më I zgjuar në Amerikë, më I miri, më I mençur për popullin amerikan, po ti po nuk të nxori CNN-i me Fox News-in, ti nuk ekziston. Dhe çfarë ndodh në Amerikë? Në Amerikë nuk ka demokraci. Në Amerikë ka një oligarkitë e madhe, grup bankierësh që shumica janë çifut. Këto korporata e fuqishme që prodhojnë armë dhe bëjnë luftra në përbot, dhe ato vendosin kush do jetë president. Njëherë do vi Bushi, njëherë do vi Obama, njëherë do vi Bideni, njëherë do vi Clintoni, dhe mbaj mend për para, kur u zgjodh Obama, të më thënë, për para nuk e disa vitesh I bje, për para rreth 12 vitesh, ishte një nga këta qifutët e AIPAC-ut, që ishte në bordin e këti American Israeli Public Affairs Committee apo Komiteti për Marrëdhënie Publike Amerikan-Izraelit dhe ai tha se si u zgjodh Obama, tha Obama tha e solën me tha në takim tha. Edhe I tham kush je ti dhe çfarë do të bësh? Obama I tha nonën e kam çifute, domethënë jam robi juaj, edhe do bëj këto politika. Pasi e dëgjuam Obama, më tha mirë, djali I mbar, vazhdo se do të më shtesim dhe u zgjodh Obama. Dhe problemi është që në Shqipëri, amerikanët, sidomos Shqipëri grushtit të shtetit që organizuan me George Tenetin në 97-98, kur përmbysën demokracinë shqiptare të Sali Berishës në atë kohë, ata kanë shkatruar demokracinë shqiptare. Në qëpëse në banon në vitën 90, ne kishim një larmi shumë të madhe partish. Nga ballit e socialistët, socialdemokratët, agrarët, ishin gjithë në parlament. Të mirë të këshi, po kishte shumë larmishmëri. Këta, amerikanët, me reformat që bënë, me ndryshimin e njërës të votimeve, e kodit zjedhaur e tjerë, e shkatrun demokracinë shqiptare, dhe sot ne kemi vetëm dy parti edhe I lirë meta që delë. Olsi, unë da vëzdo të ku the, pak më parë që ata kanë fokusuar, kanë disa shqiptarë këtu që bëjnë rolin e zëdhën si të tyre. Po. Dhe po ja nxirin bojën fare dhe atyre, dhe ato bojë që kanë ngelur për ndimit, po ja nxirin. Për shkak njëri nga prej tyre thotë do arrestohet për ai Sali Berisha, Ilir Meta, Luzin Basha, ato që këtu nuk ka nevojë për dëgjusin, për shikusin që të ketë shumë mend për ta kuptuar që këta kanë konotacion fetar. Goditja dhe projekti që po bëjnë ata në territori shqiptare s'ka të bëjë s'ka lidhje fare me demokracinë. Është iluzioni jonë sepse ka do të ketë demokraci Shqipëri. Shikoni reformën drejtësisht çfarë bëhet. Po kalojnë vettingun vetëm ata të sojtë të tyre. Nësa po goditen ata që nuk janë shitur. Nuk janë. Cili ishte ai shqiptar që do ta besoj se Adriatik Lalla, për shkak prokurori I përgjithshëm paska qenë më I korruptuar se Arben Ahmeta për shkak. Si një ishte aji shqiptar që do besoj që... A vazhdojmë pas azanit? Ok, mish, po e ndërpresim, jemi, kemi xhamin mbrapa, ka ardhur vakti I akshamit, mund të shikoni minaren e xhamis Sharres. Me Xhaferin do vazhdojmë në pjesën e dytë të kësaj bisede. Selam aleikum, wa rahmetullah.